Nuk është rregulli hajdutit. Hajdut mos prek me dorë mua. Nuk është rregulli hajdutit hyn. Hajdut do të hyn brenda, të ndesh vitrinë jashtë. Nuk është. Shko një herë jep llogari për ato pronat e falsifikuara që ke thjell. E pastaj jo, nuk është hyrja hajdutët brenda, të ndesh vit jashtë. Nuk është kështu. Nuk është kështu. As me investime strategjike, as me fondazhe BRI-je. Nuk do likon se e di si e do përgjigjen. Po një herë, jepë një herë. Po jepë një herë, jepë. Jepë përgjigje ta japësh spakti. Nuk e meriton. Përgjigje do ta japësh në spakti shumë shpejt. Përgjigje ti do ta japësh në spak shumë shpejt. Shumë shpejt do ta japësh përgjigje në spak.